Ja të kemi rikthyer. Eriola gjithashtu është rikthyer brenda shtëpisë së vllajit madh, ndërkohë që një tjetër banor, Fationi, është duke folur me Riken, sepse me sa kuptoj vazhdon ende të qëndroj vendimit që mori në debatin me Meritonin për të dalë nga shtëpia nëse Meritoni vazhdon të i rezistoj të revotimit. Shkojmë pak aty. Atere, Fation, po, la. Jam me ty, po. Po të digjoja pak gjatë publicitetit po. Që po komunikoje me Riken po. Për atë që ndodhi, po. Edhe që do që ta qosh deri në fund, po. Jo, nuk e çon deri. Unë do doja që të vije edhe një herë me mua në dhomën e rrëfimit. Okej, okay, faleminderit. Fation, të lutem. Fation. Do më bëje keq. Fation. Të lutem. Po, Ledion. Atëhere, unë nuk dua që të zgjatemi. Po. Dua vetëm të them që a je i sigurt që do ta lësh shtëpin për shkak të një konkurrenti tjetër? Jo, thjesht unë kam marrë, domethënë, vendimin tim, thash, nëse nuk del, siç i kam parë unë gjërat, do shtash drejt e çdo kujt, unë do lija derën, do lija shtëpin dhe kam vendosur Ledion për të lënë shtëpin. Po, po, shiko, mos po e bën këtë për shkak se do t'i qëndrosh fjalës tënde, sepse nuk ka asnjë peshë. Vetë i qëndroj fjalës time, po Ledionin kam parë me sytë e mi disa gjëra. Jam shumë dakord që publiku vendos në fund të ditës. I kam parë vetë me sytë e mi dhe nuk jam korrekt për këtë gjë dhe unë kam ditë sot shtrirë vetëm për mos ta parë, për mos të shkëmbyer me atë djalin. Sepse ajo bukurosh, si e thatë jo, nuk ishte bukurosh. Ishte hë bukurosh, ishte provokim, duke më parë në sy. Por çdo lloj forme, çdo lloj situate, nuk ka gjë, nuk, do më thënë, çdo gjë justifikohet, nuk ka lidhje. Ne jemi në një lojë, unë e kuptoj shumë qartë, jemi në Big Brother, por që unë e kam vendosur për sa i përket sa gjë, e thash që nëse nuk del, prandaj prita dhe pjesën e kush do dilte atë, kush do eliminohesh, nëse nuk dilte ai, nuk ka lidhje fare me atë, ka me fjalën time dhe me situatat e mia. Dhe je i sigurt? Jam shumë i sigurt, Ledion. Është e kotë që unë të të kërkoj jo, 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 e kam, e kam të ndarë, e kam të ndarë realisht. Okej, okay. Atëherë Fation, të kërkoj që të përshëndetesh me banorët edhe të presësh. Është mundur që mos të përshëndetem thjesht të dalë që këtej nuk pat që të dalësh që andej nuk është e mundur, do dalësh nga dera e kuqe, po mund të dalësh pa e marrë vesh, ata janë në dhomën e ndenjes tani, kështu që okay, mund të thjesht të dalësh, dera është gjithmonë e hapur okay, në momentin që do të dalësh. Faleminderit shumë. Okej, okay, të presim në studio okay. Fation. Okej. Okay. Më çoni pak në dhomën e ndenjes. Je i ligë, meritoj, mje kici, bra, i ligë. Atere, banor, jam me ju, jam me ju, ju lutëm. O, meriton, të lutëm. Fal, po, fal. Rike, do doja që ti ishe dhe ti në dhomën e ndenjes, kam një komunikim të rëndësishëm për t'ju dhe. Të lutëm, mu se bëj. Unë kam folur me Fationin, fola edhe më herët me të, fola edhe tani. Fationi ka vendosur t'i qëndroj premtimit që ka dhënë aty brenda për t'u larguar nga shtëpia. Dhe gjithashtu më ka kërkuar të mos takoj asnjërin prej jush. Kështu që nga ky moment Fationi të lutem mund të flas me të. Nuk është më pjesë e shtëpisë. Të lutem, le të flas me Fationin. Më dëgjoj Ledionin. Fationi e ka marrë vendimin e tij. Ai kur të jetë në studio, unë do të mundësoj që ti të flasësh me të. Të lutem, jo para se ta marri këtë vendim. E ka marrë vendim. Jam akoma në këtë në kohë të flas me të. Rike, Fationi është larguar nga shtëpia. Unë kam harxhuar me të kohë edhe më përpara. Ti je njëri i ligë, ti je njëri i zi në shpirt, një një dhafa zanë që se qep kurat e gojën. Se po dorzojë, se po dini për lojë e kështë. Se pas një thonë krejtë, do dalon, do dalon. Ti je i shëmtuar. Dera, dera, dera.
nuk e respekt edhe A ndihesh përgjegjës për largimin e Fationit, për zgjedhjen e tij për t'u larguar nga shtëpia? Unë edhe në momentin që i kum kërku Ledionës për me nejt se s'du me dal në këtë mënyrë, zot doja as Fationi me dal në këtë mënyrë për shkak Meritonit. Edhe normal që ndihem keq Ledion sepse këtu është një garë, është një lojë nervash. Unë ndjaj keq sa që përfitoj për me fol sa doli ai tha as doli, tregoj derën, je i ligë, mërës pa të respekt, pa të ta qepja të gojën, qepe ndo njera të gojën, se plet shumë. Dhe Nina shumë kërë që ka dalë për shkaki tem, dhe do doja që mos ta bënd të ajtë gjithë. Prandaj qeshe, prandaj qeshe, po i tani për qokin kamerat. I aktor për Oscar, ti të duhet t'japi një Oscar në dorë, se i aktron shumë bukur. Fationis do doja dilte në këtë njërë, ndihem shumë kërë, falim derën. Eriola? Se Fationin e kam shumë të afërt. Nuk e di as që ndodhi, po thellë-thellë diskutova dhe me Julin jashtë. E dija që Fationi po dha fjalën, është njëri me ego shumë të lartë. Nuk e tërheq mbrapsht. Edhe fatkeqësisht e prisja që po ta kishte thënë, nuk do e tërhiqte fjalën e ti. Romeo? Nuk... Fationi është qetëso, mos u gut. Fationi është shumë djali mirë, shumë besnik, kështu fjalës është ishte nga çunat më të mirë këtu, mos them djali më i mirë, më besnik. Dhe më vjen një sekondë se po flas. Dhe më vjen keq se doli në këtë formë mas. Pse? Juli? Tani jo vetëm Fationi, po asnjëri nga ne nuk do doja dilte në këtë formë. Asnjëherë. Edhe bot për sakrificën që kemi këtu gjithë të ditë, edhe duke u përballë me lloj-lloj presionesh, izolimi etj., por ajo zgjedhja e tij më vjen shumë keq. Më vjen jashtëzakonisht keq për Fationin, vërtet një djalë i mirë, një djalë që kishte dëshirë ta kishte në shtëpi. Edhe me parimet e veta, unë kam folë disa herë me Fationin për këtë çështje, këto do në qysh mbrëm, edhe i kam thënë mos e bëj këtë deklaratje si fillim, për shku pastaj që të mos ta bënde, sepse një farë mënyre kur ti deklaron publikisht nga një herë ndjesh edhe kështu si borxhlin ndaj fjalës që ke thënë edhe e bën. Edhe e kam ndaluar 2-3 herë që ta bënde dhe ta thoshte. Por që, që të themun, vjen shumë keq, kjo është zgjedhja ti, po vjen jashtëzakonisht shumë keq. Besa? Mund vje shumë keq që ka marrë Fationi këtë vendim për dikë tjetër. Ishte lojtari fort, pak të nun e cilësoja ashtu. Shumë njeri i drejt, edhe mbi gjitha i ka mbrojt gjitha gocat me të drejt. Kështu që mvje shumë keq që la në këtë pik lojën, se ka pas potencë për me shku edhe në finale. Lediona? Lediona, unë e kam... Deri dje kam besuar kur tha që do largohem, mirë po pak më parë, kur ka qëndruar afër meje dhe kur u thirrte të do më arrë pive, mendova se nuk do ta bënte. Realisht më vjen keq, sepse ka qenë një nga banorët më të sinqertë, më i drejtë dhe nuk ka bërë kur lojë këtu. Okej. Po ju lë pak me njëri tjetrin, ju lutem më mbyllni lidhjen me shtëpinë. Konfirmoni nëse Fationi është në studio apo jo. Është në studio. Atëherë mirëpritemi me një duar trokitje, zonja dhe zotrin, Fation Kuqarin. Si jam? Isha më mirë çfarë? Si jam?
Yes. Yes. Si jeni? Pse ere vla kshu? Qar... Se... Më thuaj të vërtetën, kjo është më shumë për ty, apo për... Unë e thash, kjo nuk ishte pjesë merike, unë e kisha për gjithë situatat që ka ndodhur aty në shtëpi, që do lloj gjëja të bëj femra, nuk do të thotë ne të bëjmë gjën e fundit, edhe unë e kisha një mesazh të qartë, dhe mbi të gjitha dhash fjalën për këtë gjë dhe duhet ta çoja deri në fund, përsa i përket sa gjë. Po, aty, shiko, aty janë dhënë lloj-lloj fjalë. Jam dakord, por apo unë kisha të pamundur realisht po më vriste kjo gjë, sepse dhash fjalën për atë gjë. Edhe duhet ta mbaja këtë gjë. Se mendon se publiku nuk zgjodhi që të çonte meritonin? Nuk e di, nuk e kam konkretisht me meritonin këtë pikë, domethënë nuk dola prej meritonin. Jo, e kuptoj, po pse mendon ti? Pse mendon ti, domethënë se ti i qëndrove asaj gjë që e kam parë shumë, po, e kam parë situatën të rëndë dhe funksiona dita e tretë, që na dita pothuajse aty brenda, dhe kam parë shumë situata që në shumë gjëra, në shumë situata ka fenduar në mënyrë kategorike. Nuk e di çfarë është dhënë jashtë, nuk e di çfarë është bër, por kjo për mendimin tim është gjë shumë e tepër. Jepen të gjitha. Po. Dhe për mua ishte shumë e tepër. Si ndalojmë dot të vendash? Sigurisht. Për mua personalisht ishte shumë e tepër dhe realisht ju kërkoj ndjes dhe juve që disi u rebelova në momentin dhe unë nuk e kam rebelimin, shiko. Fation, unë jam shumë okay që secili për jush aty brenda të thonë të tyren. Ajo që mua më vjen keq është që në rastin tënd ti të merri një vendim për t'u larguar nga shtëpia bazuar në një ngjarje që s'ka të bëj fare me ty. Pikërisht. Dhe unë e kuptoj që ti je një djalë flori që do që t'japësh një mesazh edhe me ikjen tënde, se ndonjëherë jepet shumë më tepër mesazh me ikjen sesa me qëndrimin në kushtet e tilla. Por ajo që them është që ti u fute në atë garë dhe e di se si funksionon vllai i madh. Shumë mirë, por nuk e prisja deri në këtë pikë përsa i përket kësaj gjëje. Domethënë, kur e pash situatën, mendoja që vërtet publik, të thua shu plak është gjë e madhe, po mendoja për atë që gjë kishte bërë, duhet të dilte nga shtëpia për atë gjë, se nuk është herë e parë. Ai është marr me të gjitha gocat, me radhë është marr me të gjitha gocat i ka ofenduar. Dhe me mua më ka provokuar, më ka thënë një si e burr dhe shumë situata të tjera. Dhe unë e di edhe po të rija në shtëpi do vazhdonte e njëjta situatë. Personalisht më vjen shumë keq që ti nuk je më pjesë e vllait mas, sepse ke qenë një shenjë qytetaria aty brenda, edhe mbi të gjitha je munduar të japësh sa mesazhe të mira. Ori, më vjen keq absolutisht, Fationi ishte një djalë i shkëlqyer në lojë edhe ashtu ndoshta edhe në atë qetësinë e tij her pas here dhe të heshtur, kur godiste për më tepër që më pëlqente shumë që jepte modelin e djalit shqiptar që pastron edhe nuk të fal qimen tek rregullësia, plus e kisha edhe nga malla kastra i vetmi që kisha malla kastra. Okej. Okay. Ka greshita. Rika ishte në lot shumë e tronditur për ikjen tënde dhe ti zgjodhe që ti ikja ashtu, unë i thash që Fationi më kërkoi që të mos takonte asnjë dhe ajo madje më kërkoi që të lutem të takoj edhe një herë për ta bindur. Por ishte kam tepër vonë, edhe unë e kuptova që ti kur e ndan mendjen. Megjithatë doja që nëse mundesh dhe nëse dëshiron gjithmonë, ti flisje dhe ti thoje çfarë të dëshirosh ti nëse do gjithmonë, ëh. Kjo është patjetër. Okej. Ju lutem më mundsoni pak lidhjen me dhomën e gjumit, ku është Rikja për momentin? Nuk ja gjej. Rike? Po. Jam me Fationin këtu. Rike. Ti je fort, jepi vetëm drejtim aty. Unë e kisha ndarë dhe ti e di shumë mirë këtë gjë. Unë e kisha të ndarë. Pse? Nuk ka të bëj as me ty, as me meritonin, me asgjë. Ka të bëj me mua si Fation. Dhe unë realisht ta uroj me zëmër suksese dhe sigurisht kur dalësh jashtë të pres, do kem një mikesh shumë të mirë si ty. Dhe di që je drejt aty në loj, pavarësisht se përfitojnë disa të bëjnë çfarë nuk thonë, por që të uroj suksese dhe të uroj fitore. Nuk e bërë një gabim të madhë, se ti për mua ishe një mbështetje këtu. Jepi drejtim vetë bësh me fort, më beso. Pse e bërë, i bërë qefin. Nuk e bërë qefin asë njëri ju për këtë pjesë. Bo, dhe sa i ke u lumturua dhe të regove. Ka problem kush lumturuat për të gjithë. Lumturua? Ka problem, pra. Ju duk si fitore. Le ta marri si fitore. Njerëzit e vegjël i marrin si fitore këto Ledion. Kështu që un jam njerëj i madh. Kështu që
do duhet të dim edhe për biletën tënde të fatit që ta hapi. Ne kam marrë me vete, por nuk e kemi vete super. Jo, që ta hapim sepse normalisht do duhet për si mund të me gërshër. Ku hapet kjo kështu më? Kemi ne një gërshër në studio. Apo u e hap. Shishit. Sikur të kishe bilet kthimi do. Do kthesh, pra. E kam marrë. Jo, po ti e le, po. Jo. One way. Të ftoj të rish afër Lisit. Faleminderit. Faleminderit shumë Fation Kuqari. Ore, më fal. Po kur kjo hapet, si më thën lehtësisht, pse e marrin atë gërshërën me vete? Duket diçka dramatike ajo kur e hap me gërshërën. Nëse